Ftoj PDK-në të propozojë një kandidat për anëtar të Komisionit. Ftoj LDK-në të propozojë një kandidat për anëtar të Komisionit. Ftoj Listën Serbe të propozojë një kandidat për anëtar të Komisionit. Ftoj AAK-në, Nisma të propozojë një kandidat për anëtar të Komisionit. Lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për Komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? 55 deputetë kanë votuar për, një ka qenë kundër, abstenime nuk ka. Shihemi më 17, në orën 10:30.